Studentët e Akademisë së Arteve e kanë kthyer në një arenë festive amfiteatrin e Akademisë me shfaqjen kushtuar mbylljes së vitit akademik. Që në hyrje të amfiteatrit, një ekspozitë me tablo të pikturuara nga studentët e arteve figurative mirëpriste kureshtarët. Shfaqja e kuruar me kujdes nga regjizori Mehmet Xhelili u përshëndet edhe nga rektori i institucionit Petrit Malaj. Si në një teatr pantomime, pas perdes dolën në skenë klonët, duke çelur edhe shfaqjen. Publiku që kishte mbushur shkallët e amfiteatrit dhe kureshtarët që vinin nga përtej i tij kanë ndjekur një shfaqje të vërtetë, ndërtuar me pjesë recitimi nga studentët e diplomuar të dramës, pjesë baleti të interpretuar nga balerinët e akademisë. Orkestra e akademisë luajti pjesë të njohura si Hello Dolly, melodinë e vallës së shpatave, pjesë mambo, duke kulmuar me të famshmen pjesë të Bernstein në nënkërcimin e balerinëve. Dhe si në çdo fest, fundin e sollën fishek zjarrit.